Tani vim tek ata që e prekin. Ata që e prekin janë me Rusin. Dhe më thënë, luftën zitësin që i detyron ata të bëjnë këto është Rusia, nuk diskutohet. Pse? Që interesi ka sepse, Rusia? Sepse Izraeli është Izraeli është mbajtësi i madh i ekuilibrit anti-perëndimor dhe anti-amerikan në botën islamike. Nuk është e gjithë bota islamike kundër perëndimit, po është ajo pjesë që ju e njihni dhe që është dhënë luftë. Këtë ekuilibër e mban Izraeli. Pse? Se ju thash dhe njëherë është shtet lufte. Po. Nuk e di nëse kuptohem, nëse kuptohem për konceptin. Isha i qartë, thjesht doja të dija me për popullin e Palestinës. Dikur që për Palestina, ka qenë Palestina, tashmë nuk është më. Çfarë ndodh me popullin e Palestinës? Çdo thot nuk është më. Çdo thot nuk është më. Është bregu perëndimor, është dhe ripi Gazës. Po. Por duhet kuptoni që gjithçka e ka humbur me luftë. Dakord jemi? Po. Dhe luftën e ka filluar ajo. Duhet kemi parasysh në një diskutim moral për luftrat. Ka lufta të drejta dhe të pa drejta. Kjo është koncepti luftës. Kjo Izraelit është një luftë e drejtë. Për Izraelin është një luftë e drejtë sepse mbron territorin e saj. Tani asaj nuk i duhet gjë fare se çfarë do psojnë agresorët kundër saj. Okay. Dhe mbas kësaj që ndodhi, agresorët nuk do kenë më mundësi të kenë territor atje, mbajeni mend nga unë këtë. Pse? Sepse gjithë presioni i Izraelit për të mos i hequr nga territoret aktuale kundërshtarët e tij, ka qenë koncept amerikan.